tjetër. Po, po bie edhe këtu. Po ndjet edhe në Tiranë. Është i fortë, është i fortë këtu, po. Është i fortë. Dhe lutim Zotin mos ketë njerëz të lënduar nga ato cilë. Po ka. Kërkoni në rënë. Ka pluhur atje, ka pluhur. Po, e ndjem dhe ne këtu atë tërmet. Edhe në Thumar, se shkoj minutën me kanë nga Thumana, se atje rizikohet që të bijem palatët. Të kanë që moment kërë në qënë drejt për drejt me Erion Skënde, a i në Thumar, ora 78 minuta, 5.5 ka qënë, si pas Zotit Hormoni, kjo pas goditje shumë e fort, është njerë dridhja këtu në Tiran, Erion Skënde është alarmuar atje, pas i ka qënë Thumar, poshë ndërtesave që rizikonin...